qendra e masazhit, ne kemi parë një arrestime vitin e kaluar. Sa kushton një vajz në qendër masazhi? E kemi thonë edhe më herët, janë tarifa që shkojnë deri tek 100 euro është maksimalja. Ke tentuar ndonjëherë që të komunikosh? Në fakt kam patur disa komunikime unë në Instagramin tim për hir edhe për të njohur pak nga brenda me situatën. E kemi një rast që i ke dhënë. Kam disa probleme vet, të cilat E lexojmë ndërkohë. Kjo është një bisedë jote me një qendër. Me një qendër masazhi. Që ta shpjegojmë çfarë është. Ke komunikuar në çfarë dite? Dje? Në fakt ka pak më shumë ditë. Ke pak më shumë, ke pasur një adresë? Atë nuk kam, apo çfarë ke bërë? Ta shpjegojmë në rastin. Në emrin e një djali. Dhe vendosa ta provoj me qenë se kisha një ftesë nga një qendër masazhesh, e cila duke qartazi që ofronte shërbime të tjera, vetëm masazhe. Sepse storit, po ta hapim tani ndonjë story, në fakt janë aspak normale, vajza të reja, të cilat e thon hapur se çfarë ofrohet në këtë qendër masazhi. Ta lexoj? Po. Në fakt edhe mënyra se si komunikojnë ata duket qartë që s'kemi të bëjmë me një qendër masazhi serioze. Hi, si jeni? Këto janë storit, ndjes. Po, këto janë storit. Këto janë storit që nxjerrin qendrën e masazhit. Bashkë me numrin e telefonit. Stafi i ri. Buza, Buza. Re në shërbimin tuaj. Pra, ti nuk ke nevojë ti thuash çfarë ofron, ndërkohë që aty e tregojnë. Dhe kjo është fizioterapistja. Dhe kjo është faqja me cilën. Kjo është fizioterapistja. Po, kjo është fizioterapistja që ofron masazhin. E kësaj faqe se ke shkruar? Kësaj faqe se ne kemi shkruar dhe i thash, mund të rezervoj një orar për masazh, ju lutem nesër. O, thot, ajde. Pra që këtu kuptohet që nuk kemi të bëjmë me një njerëz që e njeh gjuhën shqipe. Për ta qartësuar, ti ishe në adresën e një çuni, pra me adresën e një çuni. Po. Janë gjëra të njohura tashmë nga mua për inskenimet,